Ky një prill shenon 15 sëmbëdhjet jetorin e antarësimit të Shqipëris në NATO, organizatën e traktatit të Atlantikut të Verjut. Në këtë kuader, presidenti Bajram Begaj ka dar një mesaj në profilin e ti zyrtar, duke e cilësuar këtë datë si një nga më të rëndësishmet në historin e vëndit tonë. Kreu i shtetit shprehë mirë njohjën dhe i shteteve të bashkura dhe Amerikës, dhe alat që mbështetën Shqiprin në këtë rukëtim. Mëtej bega i ndalet edhe në rolin dhe kontributin e Shqipris në NATO, duke thënë se ka sjedhë më shumë siguri për vëndin, rajonin dhe hapsiren. Kujtojmë se me një prill të vitit 2009, Shqipria u bë antare me të drejta të plota në NATO, pas përfundimit të ratifikimit të protokollit të antarësimit nga të gjitha vëndet aleate dhe depozitimit të instrumentave në aderimin e NATO-s në Departamentin e Shtetit, që është edhe mbajt si ligjor i traktatit e Washingtonit.